E pra kjo protest zhvillohet, vjen edhe ditën e sotme, ndërkohë që shoh që kam edhe Osmanin në lidhje të drejtë për drejtë. Osman, më dëgjon? E cila pra do të zhvillohet si ajo e dieshme. Ndërkaq duhet kujtojmë që e gjitha kjo javë parë e këtij sezoni të ri akademik në universitete ka qenë një bojkot i procesit mësimor nga pedagog, të cilët i kanë drejtuar qeverisë 9 kërkesa, pra një peticion ku janë 9 kërkesa, por njëkohësisht edhe sindikata e punojësve të universitetit, ku ndër më kryesoret pedagogët radhisin ato që lidhet me pagat e tyre, pasi konsiderojnë se prej vitit 2004 pagat e tyre nuk janë rritur e përpasoj kanë mbetur në vend dhe që sipas tyre ditët e sotme, kohët e sotme ata nuk mundën dot që me pagat e tyre të mbajnë familjet e tyre, por njëkohësisht edhe të zhvillojnë veten sa i përket punimeve shkencore. Paktën kjo ishte protesta e, pra dita e 5 e protestës së pedagogëve, ku ata kanë konsideruar se do të vazhdojnë përsëri të protestojnë edhe pse duhet thënë që nga qeveria shqiptare nuk ka një sinjal pozitiv sa i përket kërkesës e tyre kryesore që lidhet me rritjen e pagës dhe përpasoj pritet që kjo protest të vazhdojë. Pedagogët nuk kanë rënë dakord me atë se çfarë qeveria shqiptare ka propozuar që lidhet me një rritje të rrogës së tyre me 15%, ku 7% do t'i mbulonte buxheti i shtetit dhe 8% do të mbuloheshin nga universitetet, por kjo sipas pedagogëve nuk është një zgjidhje, pasi ata konsiderojnë dhe vlerësojnë se paga e tyre në 2 vite duhet të rritet 50%, 30% duhet këtë vit dhe 20% duhet vitin tjetër. Sa kaq pedagogët gjithashtu nuk pranojnë propozimin e qeverisë shqiptare që 8% që të paguhet nga universitetit, pasi ata vlerësojnë se ato janë para të studentëve, të cilat duhet të shkojnë për universitetin dhe nuk duhet të shkojnë për pagat e pedagogëve. Paktën situata deri më tani është e tillë. Pedagogët lajmërojnë që ditën e hënë do të jetë përsëri një protestë kombëtare, pra ku është bërë thirrje që gjithë pedagogët nga e gjithë Shqipëria të mblidhen përsëri këtu për të protestuar dhe për të vazhduar bojkotin e tyre sa i përket kërkesave që ata kanë. Po, faleminderit Osman, ishte Osman Stafa në këtë raportim për mbledhës.